nëse shohim deri me tani, do të thotë kanë qenë dy subjekte të cilat së paku deklarativisht kanë qenë kundër, pra LDK-ja dhe vetëvendosja. Ndërkaq PDK-ja ka mbrojt në heshtje qëndrimin e Hashim Thaçit. Madje shumë shpesh ose edhe ndarja, kisha me thonë, momenti dorëheqjes e kryeministrit Haradinaj ka qenë momenti kur e kemi pa që përgjatë rrugës PDK-ja pëlshon për në temat të interesit nacional e sidomos të territorit. Edhe zotën, kjo ka qenë edhe një nga arsyet që ne kemi pas edhe për plasit e vazhdushme për kundër faktit se kemi qenë në koalicion. Pra, për ne, së pari, më rëndësishme është që të jemi të parët, në mënyrë që programi jonë të zbatohet 100%, pa asnjë pikë dhe pa asnjë presje, sepse vetëm kështu do të mërim që të përmirësojmë jetën e qytetarëve të këtij vendit.